Zoti Noka. Do të nësjaroj vetë Zoti Noka në fakt se pse ndodh kjo pengesë dhe pse kërkojnë që të pengohet procesi i ndarjes në të rastë zarfeve. As kisha ngërsh, as ka pengesë që të dini ju. Ju duhet shikoni Zotin Balla, i cili kërcënoi 1 për 1 numëruesit. Ndërsa ne ju kemi dhënë porosi, kemi informacionet tona, dyshimet tona për votën e Greqisë. Të ndahet në vete dhe do shifet të numërohet veçmas, të vazhdoj të numërohet çdo votë tjetër e diasporës. Kaq është. Zoti Celibashi tha që do merret një vendim, nuk prisni dot? Të marrin vendim konform kësaj kërkese. Votat e shqiptarët duhet të shohin që diaspora ka votuar, por ka votuar edhe Tavlandi në Greqi. Kaq është. Çfarë është shkelur këtë rend? Një minutë. Pret Olivertën ti. Shqiptarët do shohin që ka votuar diaspora në gjithë botën, ka votuar edhe Tavlandi në Greqi. Dhe këto shkelje e keni provuar në... Po, do t'ju themi gjë. A kanë bërë ankesë të komisioni ankesë? Ja, t'ju asqaroj, janë depozituar të gjitha 1 për 1 në KQZ. Komisioneri i ka gjitha shkresat tona. Çfarë ka aty? Kontrata e dashur thot që nuk i lejohet kontraktorit të ketë 9 kontraktor. Pra DL-ja nuk ka drejt të ketë 9 kontraktor. Në Greqi ka patur 2 9 kontraktor të cilët janë Spidex dhe Kurier. Një është e gjitha shkelje e hapur e kontratës. E dyta, kemi mira telefonata dhe SMS të dokumentuara nga njerëzit tanë, të cilët kanë shkuar në zyra për të marrëzarfe dhe u është thënë keni votuar. E kuptoni këtë? U është thënë keni votuar. Ne do kërkojmë që kjo votë ta et vete dhe shqiptarët të numërohet edhe ajo, pa diskutim. Por të marrë procesin numërimit të votës të diasporës në përgjithësi dhe pastaj shqiptarët të shohin ç'është bërë Greqi. Kaq. Nuk keni të shqetësuar që në fakt, pavarësisht faktit që ju keni prova, thoni që do t'i depozitoni ato dhe do gjetni si... Jo do t'i me gocë, po janë depozituara. Janë depozituar aktualisht. Oliverta. A shqyrtuar në nga ankesat që kanë quar ta dhe kanë një vendim apo jo? Falë minuta, Fredi Beleri është njeriu i Greqisë. Si ka mundësi që Greqia ka... Pa që sot në vorë, s'ka lidhje me Greqinë, me shtetin e kontrollonin qenat e Ka lidhje vërtetë vllata në kompani privat. Pa gjithë pakun. kompani shtetërore vllata. E pat pa mbrëm dibër 8 orë ishte blokuar makina me materiale dyshimta dhe nuk ekzistonte spaku. Dini që ju? Kështu që, por do t'i çojmë gjithkund. Mos keni mrak gjithkund të çojmë, e rëndësishme është të numërohet çdo vot qytetari. Në nga regjia më pyesin, në fakt, por sa i përket Greqisë, pse specifikisht Greqia? Pse mendoni që ka ardhur kjo problematikë? Sepse ju a thash. A keni quar Ju a thash ju dhe gjithë të shikuzet tuaj. Në Greqi është shkelur pika e parë kontrata. Ka pasur në kontraktor. E dyta, në kontraktorët, si duket nuk kanë funksionuar. Çfarë mira SMS dhe telefonata të shqiptarëve të Greqisë, të cilët kanë shkuar pranë zyrave dhe u është thënë që ju keni votuar. Ka votuar Tavlandi, do t'i shohim në fund. Deri më tani është shqyrtuar ndonjë ankesë juaja se sa kaluar goxha kohë. Ka kohë për të shqyrtuar komisioneri, ja kemi quar të gjitha 1 për 1. Kjo është vota e diasporës do të numërohet 1 më 1. Por e Greqisë të pres pak. Do pres. E fundit. A nuk mendoni që do ta bllokoj kjo procesin se edhe në çarçe të tjera tani u bllokua për shkak të serës? Zonjë, unë jam për çdo vot këtu, nuk jam për procesin e KQZ-s. KQZ-ja di vetë procesin e veta. Unë jam për të numëruar çdo vot diasporës. Nuk e shihni ndëmin tuaj faktin që bllokohet. Unë jam për të numëruar çdo vot. Në rast se ata duan ta bllokojnë, është çështje e PS-s. Unë nuk jam. Ju po e bllokoni ju se ju thatë komisionerëve që të mos prekin. Ti goce, mund t'jesh edhe ti militante e PS-s. Jo, nuk mund të jem, është e pamundur, unë po bëj. Që na i bere Olivertës. Që je, sepse po bën rolin e Tavlantit në këtë moment, por ama unë po të them një gjë. Çdo vot është porositur të numërohet, por votat e Greqisë kalojnë në fund. Kaq. Ma e ktheu dhe Olivertën në militant. Greqisë janë në fund. Unë të njëjtat pyetje do i bëj edhe Zotit Balla, kështu që ju mos u shqetësoni. Jo, unë siç e pa, ju kam biseduar shumë historie me gjithë numëruesit, Zoti Balla ka kërcënuar, ka shantazhuar gjithandej, dhe kjo më detyroi që unë t'i kontaktoj 1 për 1. Ndërsa po jeni me drejt kërcënoni, me drejt shantazhoni, i thoni atit. Votat e Greqisë kanë mbritur më vonë nga Ylli, fitore Ylli. Po fitore dakord më po. Ju ka përshëndetur. Ja spjegove një gjë, edhe një gjë. Iko. Mos e lër tiki. Po kape më për...
20 pyetje. Ka dhe një pyetje, Ylli. Për ty po ngrihet. Më thoni. Okej, tani Çfarë ta dëgjoj. pyes? Votat e Greqisë Votat e- kanë më vonë nga të gjitha anët. Më vonë nga të gjithë... Më vonë nga të gjitha votat kanë mbritur votat e Greqisë. A jeni ankuar ju nëpërmjet ku dy mbelerit atjeve të shteti grek Po që të shteti grek keni një far afiniteti, thot Nazarko. ta garantonte procesin atje? Beleri për shembull mund garantonte, Në shtetin ai garanton shumë gjëra me Greqinë. grek siguronte procesin për sa i përket faktit që votat e Greqisë kanë ardhur më vonë se të gjitha Kufjet vendet do t'i japi atij ti. Pati dhe një vonesë dhe një Nuk ka asnjë detyrim shteti grek. Kontrata është me DHL. Këtu në këtë rast nuk futen fare shtetet tjera. Dhe ne nuk kemi asnjë ankesë ndaj qeverisë greke. Ne kemi ankesë ndaj Un kam, po duhet bërë biseda komplet. KQZ-s, e cila ka lejuar që konform kundërshtim me Se ta kontratën, bëhet. Kanë quar ankesë zyrtare, futen kanë nën marrë përgjigje kontraktorët, zyrtare të cilët dhe nëse e shkarkon, janë çfarë do nën ndodh? kontraktorët e Taulantit. Çu bëhet biseda? Kjo është e gjitha. S'ka lidhje me shtetin. Nuk Po jo është t'jap një minutë ajo këtë mizën kësaj. Lamurit. Pyete pak zotin Noga. Mendoj që A kanë quar kërkesë zyrtare në... ka një pyetje zoti Noka për ju lutem. A e keni vënë re ju nga gjithë vëndet e botës vinin 300 ditë, 500, 800, 1000, Italia që është me të njëjtin numër shqiptarë si Greqia, herë 1000, herë 2000, herë 3000. Po kjo Greqia që vinte çdo avion me 6000. Që në momenti që shkoi Taulanti në Greqi, ka në një gjë për të pyetur këtu thuj apo jo? Flamur ju keni iden që i ka vjedhur patronazhist në Greqi. votat aty i ka manipuluar PS-ja. Me qera këtu që të mos dalloshin. Cila Greqia këtë? Kaloja mikrofonin vesh për burë. Oliverda. Oliverda. Kaloja mikrofonin të vesh. Spideksi. I ka manipuluar Partia Socialiste këto vota. Kështu që prisni se do t'i shifni gjitha. Oliverda, a e kalon çik mikrofonin se ka edhe Abileka një pyetje. Oliverda, kufjen ja kalon një minutë Flamurit. Shoku Ylli fitore. Një minutë Zoti Noka Abileka. Urdhë kufjen. Një minutë kufjen. Bravo. Zgjate shoku Ylli. Vendos, po zgjatesh pak tani se ti. Jesin. Ja dëgjoje Abilekën, pyetje. Zotin Noga, keni bërë një kërkesë zyrtare në Komisionin e Ankesave të KQZ-s për të çështje? Jo, Abileka. Ma më Gjon. Tralinja. Abileka. Shoku Ylli urdhro. Zotin Noga Po më Gjon. urdhëroni shoku Ylli. Abileka. Skajë. Vazhdo. Po jo, dëgjoj Abilekën, dëgjoj. Kërkesë zyrtare për votat e Greqisë në Komisionin e Ankesave në KQZ. A keni marrë ndonjë përgjigje? Pyetje e parë dhe e dyta është Zoti Celi Bashi erdhi aty për dhënë Do ta shqyrtojmë, i kam bërë 6 kërkesa. dhe nuk keni marrë asnjë përgjigje akoma. 6 Zoti Abileka 6 kërkesa, 6 kërkesa dhe dhe përgjigja e fundit është do të shqyrtojmë si do bërë. Po sepse sot Zoti Celi Bashi tha që ne do marrim një vendim që votimi të ecë. Ky vendim mund të jetë edhe shkarkimi i komisionerëve tuaj, sepse ai tha do bëjë KQZ këtë. Ne jemi Nëse shkarkohen komisionerët tuaj në numëruesit tuaj për Korçën, çfarë do ndodh? Çfarë bëj një pyetje unë tash. Ore, çfarë problemi ka që të numërohen gjithë votat diasporës dhe pastaj në fund Greqia? Ka një problem? Jo, numërohen. ka problem, po flasim për Celi Bashin tani. Atë çfarë ai e menaxhon, ne administrojmë gjë. Pse e kanë shqetësim? Jo, po tani pse e kanë shqetësim? Po pra, kjo është zgjidhja në Celi Që të Bash. numërohen. Ne nuk kemi thënë mos numërohet, të numërohet çdo vot dhe do të numërohet çdo vot. Çfarë do ndodh nëse i bëjnë pa numëruesit tuaj? Mejdën Taulant në fund. Qartë, në rregull. Urdhro? Nëse i numërojnë pa numëruesit tuaj, çfarë mund ndodh? Jo, s'ka, nuk, pastaj ata mund t'i marrin kuti t'i çojnë në përshpia, zoti Abilekaj. Ata, se e vetë nga gjerë t'i çojnë shtëpia. Se e thanë komendë që Le dalë shumish, urojmë që të marrë një vendim që duhet t'jetë i sakt, ne jemi për t'i numëruar, por Greqia në fund. Ka që është, ju përshëndes, zoti Ylli dhe fitore. Po Nazarkon, se ti nuk po dëgjon tjetrin. Edhe Nazarkon. Pyetje Nazarkon. Po Nazarko pa tjetër mu. Edhe Nazarko edhe Niko. Edhe Nikolezi. Se shofu në televizor. Se i ke thënë. Mentor Nazarko jam, po përshëndetje. Mentor si e, si dukesh. Mirë, shumë mirë.
Fol mentor, jepi. A jeni ankuar juve pra për vonesat që nga Greqia? Votat e Greqisë kanë ardhur më vonë apo jo? Po, dhe po ke vëre, vinë 6.000, nuk ndronë në herë që të thush, si që vinë vëndet tjera, njerë 1.300, njerë 5.000, jo, e kanë 6.000 shëtë regu të gjdo dërgese, kupton të jo? Kemi quar 6 ankesa të dokumentuara me prova dhe me fakte. Shumë i zotit doli këtë Aulanti. E kupton jo, po jo? Shumë i zotit doli të Aulanti. Parate krimit dhe të korupcionit janë me thasë si dashur mikë. E kupton jo, po jo? Niko, këti? Nikoles? Shqiptarët duhet shohin si kanë votuar shqiptarët në gjithë botën nga diaspora, si kanë votuar ato të Taulantit pastaj. Ti shohin edhe të gjikojnë vetë. Ka që, pra për të numruar gjithë numërohen, por duhet bërë kjo ndysh, vetëm kjo diferencë. Të gjithë të numërohen, pa ndaluar numërimin, po këtë ndryshim duhet ta shohin shqiptarët. Do me thënë ju keni shpresa flamur që Se s'po votat... themi për Italinë, për... Pra, mendon që janë votime krejtë të tjera, janë normale votime, thot flamuri, në shtetet e tjera, dhe janë manipuluar votimet e Greqisë. Apo jo? Ylli, tani të bëjmë pyetje të fundit. Personal, kam pas mbi 1.000 telefonata dhe SMS të cilët më thoshin, kemi shkuar ke Speedex dhe Kurier dhe na kanë thënë që keni votuar. Ata të shkretet kanë shkuar të marrin zarfat dhe aty ju thonë, keni votuar. Tashi, a mund ma gjithi dikush, kush ka votuar për ata? Vetëm telefonin tim janë 1.000 që i kam edhe telefonata edhe SMS të registruara. Nga Greqia. Ma shpjegoni që... Dirigimin e asaj... Shu që unë dua, ne kërkojmë një gjë, të numrohen gjitha, por ato të Greqisë më vete. Kaq. Pra dyshimet ju, jo dyshime, po ju jeni të qartë tani që votat e Greqisë janë manipuluar. Apo jo? Tani kaq kisha Nikolës thuj bëjt fala Jurit. Kujto? O, Flamur. Po prito përthuaj... Nikolës. Të përshëndes se pari... Po. Ore, bej pyrin zyri se tiku. Se dyti mbetesh i madhë. Ka që ka për sondon. Ka që shpytja? Dajde, të përshëndes, dajde. Po Flamur, tani kjo e fundit, aty në Vorë, si vazhdojnë procesi, zotëri? E fundit, pyetje e fundit. Në Vorë, shiko, pyetje e fundit, në Vorë, unë mora informacion që ka probleme. Dhe mendova që të shkoj, të konstatoj qëfar ndodhë. Qëfar pash, mor Julli? As një komisioner, as një vëzhgus nuk ishte i Partisë Socialiste. Aty banda Gjabavve kishte komisionin, vëzhgusit, numrusit, i kishte të gjithë. Dhe në krye të numrusve të komisionerve ishte vetë Ber Gjabafti si që pati unë televizor. A i qytetari që shumë media e thanë si qytetar, a ishte nipi Bertit, a i tjetë ishte shoferi Bertit, e kupton, dhe ishin të dy me precedent penal. Dhe dhe thonë, këta që na i shisin për qytetar. Po ata thanë kemi ardhë, ti i gjete brenda qendrës votimit ata? Brenda qendrës votimit, pa, ti ju e patë shumë mirë dhe Berti vetë ishte e brenda qendrës votimit. Jashtë ishën ata, kur ne pa me kamerë. Tha mu janë Berti, e patë apo jo, ishte... E patë apo jo? Kallëzimin e betë ju tani aty? Ishte vetë komisioner, vetë gjithë. Po pa tjetër, nuk pash pëson, kryetari i shtabit elektoral të Vorës ishte Ber Gjabafti dhe gjithë komisioni i Vorës ishin ushtarët e Bertit. E pata po jo? Flamur, pyetje e fundit kam unë tani dhe ikën. Shumë bukur, jako, shtabi i Blendi Gonxhës, ishte i gjithë i shtabi Blendi Gonxhës. Tani Flamur, duket sikur këto vota... Shtabi Blendi në Vorë. Kishte një shtab Blendi në Vorë për ta patur zili ylli, Rezultati juaj duket sikur nuk është... Okej, duket sikur rezultati nuk është fitus për ju. Ju do t'i pranoni këto zgjidhje Flamur apo jo? Ti e numrit... Jo, e keni gabim ju. Po. E keni gabim që duket sikur është. Jo, pse unë po konstatoj 1, 2, 3 mangësi që janë mangësi të rëndësishme. S'do të thotë që rezultati jo, priti, duroni, ylli duroni. Do me thënë ju, thoni që rezultati mund t'jetë dhe në favor tuaj. Eshtë, favor tuaj. Pa tjetër, hajde ju përshëndes. Faleminderit.